ndryshojmë krejt tem, do të flasim për javën e infermierisë, e cila ka filluar këtë javë, dhe sigurisht do të flasim për sfidat që punëtorët shëndetësor ballafaqohen gjatë kohës që ata vetëse e realizojnë profesionin e tyre. Është njëri prej profesioneve më të vështira, mirë po edhe njëri prej profesioneve më të rëndësishme të një vendi, sepse shëndeti është mbi të gjitha, saherë që diskutojmë diçka të tillë. Ne kësaj rrade do i realizojmë një intervistë me Viber, pasi që mysafirin nuk e kemi në Kosovë, ndonë se kemi pas dëshirë me e pas në studio, për shkaqe të ti sigurisht ka shku në New York, edhe ku më mirë se sa të na prezantoj pak edhe New Yorkun. Do të flasim me Fitim Havollin. Përshëndetje i nderuar, është kënaqësi. Përshëndetje edhe për ju, për studion dhe gjithë telespektatorët e juaj të nderuar. Ta ndërprem pak New Yorkun, pushimin New York, po më duket ke shku tash gjatë ditës së djeshme nëse nuk gaboj. Qysh është New Yorku? Realisht, faleminderit për pyetjen, por duke respektuar edhe kohën e emisionit juaj, shkurtimisht po them që New Yorku, Amerika në vërtetësi është vendi i cili e vërtet ne, përveç që është mik i Kosovës dhe i shqiptarëve, Amerika është superfuqi botërore dhe gjithçka që flasim për Amerikën është tepër, por unë këtu zakonisht vi jashtëzakonisht shpesh për shkak të familjes dhe vëllezërve që jetojnë, veprojnë dhe punojnë në New York. Po, e thash do të flasim për javën e shëndetësisë, e cila ka filluar nga data 5 dhe do të vazhdoj deri me datën 12 maj. Kjo javë pikërisht njihet si java e infermierisë. Një profesion që e thash është i vështirë dhe ju si njohës i shëndetësisë në vend, sigurisht mundeni edhe pak a shumë një përmbledhje me na bu se si është t'jesh infermier apo si është punosh në sistemin shëndetësor në vendin tonë. Leoni, fillimisht ju falenderoj për ftesën dhe për mundësinë që ju më dhatë që unë për në zonë atë se njësë sistemi shëndetësor duke marrë parasysh që 21 vite ushtroj profesionin po në këtë sistem shëndetësi, po ashtu edhe si ish përfaqësues i problemeve të mëdha të punëtorëve shëndetësor në vend, por me thënë të drejtën profesioni ynë ose profesioni infermierisë, por në përgjithësi mjekësisë, por infermierisë është një prej profesioneve më human, më fisnik dhe më i dashur dhe më i rëndësishëm për jetën e njeriu, duke marrë parasysh edhe thënjet që janë jo rastësisht të shpëtosh një jetë hero, të shpëtosh një jetë infermier janë vërtet të sakta, sepse patëm një luftë të pamshirshme në kohët e fundit, si e quajtur si COVID-19 të gjithë botën për dhe tek ne, dhe atu e pom dhe vrejtëm rëndësin dobi dhe gjërat më të rëndësishme që infermieri ka në dur sa i përket edhe sistemit shëndetësor, por edhe në përgjithësi jetën e qytetarëve, kudo që ata ushtrojnë profesionin në këtë rast edhe në Kosovë. Sa si popull e dim rëndësin e infermierit, themi, pasi që shë përmende dhe ti ndoshta është pjesa e parë ku ne i drejtohemi, pasaj hi me këto procedurat e tjerë me doktor të fushave të ndryshme? Fillimisht më lejoni që t'ju tregoj që në kaluarën, patkesisht, infermieri nuk ka pas hapësirë as mediatike, por as aspektin të prezentoj profesionin ashtu si që është, mirë po edhe në popull, por edhe në pjesën e përgjithshme popullatës, që ata që mojnë mantilën e bardhjen, quaj doktor dhe në këtë rast, jo për ta minimizuar punën e mjekut ose të tjerë profesioneve, por në këtë rast, nëse se po flasim për ditën e infermierisë, dhe është koha e tyre, vërtet është një shtyllë kryesore, qoftë në menaxhimin e sistemit shëndetësor, por qoftë edhe në menaxhimin e çdo aspektit të ndërhyrjeve profesionale që ata i ushtrojnë dhe i bëjnë tek pacientët. Prandaj, mund të them që tani duke i falendëruar organizatave ndryshme, por edhe ne profesionistëve të cilët tashmë siç dihet, infermeria ka arrit edhe aspektin e gradimit shkencor deri në doktorat, si që është rasti im, edhe rasti plot kolegëve të tjirë, ne po arrim të prezentojmë konvertimin infermieror si një profesion të jashtë zakonshëm dhe të kërkuar gjithandaj botës dhe shumë të rëndësishëm për institucionet shëndetësore gjithandaj. Ju e keni po dhe në kohën e fundit që sidomos Shtetet e Bashkimit Evropian e Gjermania kërkojnë këtë profesion me të madhe dhe është fatkeqësi e madhe që në vendin tonë ende
në rast nga institucionet politike të tanishme, por asa të kaluarat, nuk e kanë trajtuar si duhet këtë komunitet. Po, duke dashme undojnë, sigurisht edhe të kjo pjesë, po vetëm pas pak të ikja e infermierve dhe mënyra se ndoshta e shohin çdo herë primare të tregun jashtë Kosovës, edhe sidomos për kërkesën që ka tregu botror për infermier, cilat janë sfida që përballen që ndoshta detyrojnë infermierët që me mendu fillimisht tregun e jashtëm për me punu në këtë pjesë? Realisht është siguria në punë, kushtet ekonomike sociale të tyre për të ardhurat që ata i sigurojnë për të mbajtur familjen janë jashtëzakonisht minimale, nëse marrim këtë problemin e fundit ose rritjen e pagave që kanë ndodhur sipas ligjit, seriozisht nuk ka pas asnjë rritje me këqyrë bukfalisht, të marr parasysh edhe inflacionin që ka ndodhur gjithandaj botës, por edhe tek ne, por sidomos tek ne e cila vrejet jashtëzakonisht shumë, të marr parasysh që ata bëjnë një punë kolosale, një punë të ndershme, të përgjeshme, profesionale dhe shumë të rëndësishme dhe po ashtu ishte e rrezikshme dhe mund të jetë edhe të ardhme, të marrë parasysh që bota nuk përfundon me këtë Covid, po mund të vijë edhe një Covid tjetër i cili mund t'ia rrezikojë direkt jetën, por ata nuk e kanë kursyer asnjëherë jetën e vet, as familjes për të shërbyer qytetarët. Prandaj themi që ky profesion për ne është jashtëzakonisht i dobishëm, por fatkeqësisht tash kemi arritur që sikur në medin e juaj, por dhe në media tjera, të pronuncojmë dhe ti, të regojmë e ti, i vlerësojmë lerat e këti komunitetit gjithandej. Cili është mendimi të saj përket kësaj pjesës ikjes të infermierve? Sidomos, po duke që është një trend tek infermierat e ri që janë në moshë, ndoshta, po e zgjedhin paka shumë, domos do shmërish profesionin e tilë si infermier, pasi që po e shohin si një derë kyqe, apo një mundësi më të mirë dhe më të përafërt me Evropën? Duhet të bëjmë një dallim pse të rinjët dhe të vjetrit nuk kërkojnë të bëjnë ikjen nga vendi, më thënë të drejten, realisht ata të cilët e kanë përvojnë dhe Shtetet e Bashkimit Evropian i kërkojnë pikrisht këta, ata po hezitojnë për shkak të angazhimeve shtesi, duhet i bëjnë tash në këtë kohë, duke angazhuar vetë dhe në kurset ndryshme të mësuare së gjuhës. Ndërsa të rinjët, është pothuajse si një potencial i gatshëm, derisa ata vetëm se kanë planifikuar më herët për këtë detaj dhe ata i kanë ushtruar dhe kurseve të gjuhës dhe në momentin që përfundojnë dhe marrin mësimet nga vendi ynë, nga shkollimi ynë, ata vetëm i nështrohen tregut të jashtëm. Përndryshe, të e po trajtimi se si që bëhet i komunitetin në vendin tonë, tjeni dëbindur se ashtu edhe para 5 viteve, para 7 viteve, kom paralajmru këtë rrezik që për i vije dhe për i kanoset sistemi tonë shëndetësor, duke rrezikuar dhe shërbimet minimale në sistemi publik tonë, duke pas parasysh nëse na iku njerëz me këtë përvoj të ardhë, si kena me barë profesionin, kur dihet që profesionin mjekësis nuk është akt, për është proces i cili me vit, kërkon vite për të mësuar dhe për të trashiguar tek kolegët e tjerë, kjo është një fatkeqësi dhe një shqetësim jashtëzakonisht i madh dhe që i çdosh të jetë për ata të cilët sot kanë përgjegjësi dhe kanë marrë vullnetin e popullit për të shtyrë përpara kërkesat e tyre, realizimet qoftë përmes sindikatave, qoftë përmes ODA-ve dhe qoftë përmes kanaleve të ndryshme profesionale që ata i drejtohen institucioneve tona në vend. Gjatë kohës kur sigurisht e keni hulumtu të themi kështu sistemin shëndetësor dhe si njëhas ish sistemit shëndetësor, keni pas mundësi me vrejt dalimin ndoshta që ky profesion e ka në vendin tonë në dalim me vendet e tjera, për shambull, qka dalon më shumë në vendet e tjera të themi që po i tërhek infermierët tanë? Realisht është siguria në punë, thashtë dhe njerë kushtet minimale për të ushtruar profesionin, kushtet ju e dinit që për dresane prej pas luftes, është të këtë profesion mrena sistemit tonë shëndetësor, jo rralë herë, për shumë herë, kemi ra në pozita të jashtëzakonshme dhe të palakmushme në kuptimin e keq para pacientit, duke marrë parasysh që nuk kemi pas as mjetet minimale për të ushtruar profesionin, duke nisur nga herë kemi pas, herë s'kemi pas, edhe mjetet mbrojtëse, qoftë dorezat, qoftë gjonat më elementare të cilat ty të sigurojnë për me ushtru profesionin. Pastaj janë barna të cilat ju pregatiti pra një ndërhyrje për marëm shambull dhe kur shkonit e pacienti shini që nuk e kini atë bari dhe ju duhet të vraponit të shkunin një
një udhëzues për ta bler atë bari për shkak se është mungesë dhe pacientit i duhet. Vërtet këto janë gjona më elementare, më bazike që një institucion nuk i dosht asnjëherë ti ketë për t'i ofruar shërbime cilësore pacientëve. Mirë po tek ne ndodhen, pastaj janë të ardhat ekonomike të cilat janë mizeri, domethënë janë nuk po duhet të përmend shifra sepse janë publike, por ato për mbajt familjen duke marrë për arsye që atë ngarkesë që e kanë. Tani e kena mbi ngarkesën e kolegëve tonë për institucionet tona publike, në anën tjetër ka numër të tepërt të infermierës si shtuat zyrtarisht nga institucionet tona përgjegjëse, po në anën tjetër ata të cilët janë të mbi moshën e shtyrë me smundje kronike të tjera që nuk mund ta ushtrojnë profesionin e kujdestarive sa orë ka nevojë institucioni. Kemi pushimet të cilat asnjëherë nuk mund të i marrin sipas kërkesave të tyre, por gjithmonë duke bërë zgjidhje të me thonë të dhënshme, është nashta termiron, por gjithmonë duke marrë vesh me kolegë, duke zavendësu punën e institucionit që ishdo është ta kryjnë, për shkak se pushimi ta kanë edhe me legjë, kur ata kanë nevojë me shkuar, jo kur ka nevojë institucioni për t'i lëshuar. Do të thonë, janë probleme të mëri probleme të cilat vërtet këta infermierë dhe këta janë dëshpruar duke mos pasur as motivimin minimal për të ushtruar profesion në vendet e tyre, edhe pse ka plot sikur rastim që e kanë të disi të zgjedhur aspektin social që për shkak të mira familjare, por qoftë edhe për shkak të punës dhe angazhimeve vështirë që ata i bëjnë jashtë edhe jashtë orarit me profesionet të ndryshme, kanë arritë ta mirëmbajnë, mirë po jeni numër jashtëzakonisht i vogël dhe të tjerët, besoj që se cilin që t'i afrohet një mundësi, jemi bindur që nuk do të mendoj dy herë për të shkuar dhe për të lërë vendin dhe për të lërë gjithatë punë dhe angazhim që ka bë për tërë jetën e saj ose ti në vendin e vetë duke shtru profesionet. Gjatë kohës që po flisje, sigurisht e përmende edhe për shambull mungesën e barnave dhe kushteve të tjera që infermierët balafaqohen gjatë procesit të kryerjes së punës. Sa të shandikojnë këto kushte që nuk janë dorën e infermierëve, janë dorën e shtetit në përgjësi, themi, që mos ta kryejnë me vullnet edhe me dëshirë edhe me knatësi punën e tyre, sepse e përmende ndoshta kur duhet detyrohen me shkru një bari që mungan e me a dorëzu pacientit, nuk është edhe ndjenjë fort e mirë, të e pas parasysh që kemi ndoshta pacient me kushtet ndryshme ekonomike? Po pikrisht, do më thonë, në qovë se flasim tash për sistemin e tërë shëndësina, tash mujna me folë edhe për mjekun, i cili zakonisht ajo është i pari, i cili e përshkuam terapin e pacientit si pas diagnozës, dhe ajo duhet me ndoj se cilin bari e posedon klinika për t'ja vendosur të e marrë prasysh të aspektin social të pacientëve të cilet nuk mund t'asigurojnë edhe një parastamëll të tjesht përshkash kushteve të rënda socialit që i kanë. Edhe mjeku është në telashet për të vendosur profesionalisht si duhet përshkak të mungesës e tyre. Pastaj, jemi në ata të cilet e vendosim direkt të këpacienti që përmes vijës venoze, që përmes vijës parenterale e orale, ku ne atë përshkrim të barit e hapim për të miren dhe për trajtimin e smundjes të pacientit. Dhe në momentin që ju shkonit para pacientit, duhet i keni gjitha pajisjet dhe bonat dhe medikamentet cilat ju duhet i administronit e kaj pacient. Dhe në momentin që ju nuk i keni atëherë cili është planifikimi i ndërhyrjes profesionalit cilësore, qëfar për shtypje, qëfar perceptimin dhe t'i hapim pacientit kur shkojmë tek aj dhe themi që nuk e kemi këtë, nuk e kemi atë, nuk e kemi këtë, dhe aj qëfar do të mendoj për veçëndit që ka dëshëtësimin e ti, se ku ka marrë dhe në qëfar gjendje, qëka kanë më mbon këta për të risonin kanë asë këto dhe gjëra për të më trajtuar. Faktikisht është e lidhur mënyrë zinxhirore kjo aspekt dhe është jashtëzakonisht i rëndë dhe është fatkeqësi e madhe që asë njëherë nuk e kanë marrë si shqetësim serios shoqëria jonë politike e cila vërtet ka marrë vullnetin e popullit prej pas luftes e këndej për të ndryshuar dhe për të ta bërë gjërat më mirë dhe më të dura, që mësë me orë dheri të këj moment që është te për i dhemëshëm i kjene profesionistëve dhe trunit tonë nga Kosova. Po, zëtë Rea Voli, nëse e bëjmë një krahasim ndër vite, kështu të themi, sa për rritët si interes nga të rinjët, të themi,
profesioni si infermier. Sa po e dojnë më shumë këtë profesion, sa po e zgjedhin më shumë këtë profesion, dhe për çfarë arsye më shumë zgjidhet ndoshta? Realisht tash, ju, si që thate dhe ma erët, profesioni infermieris tash po shihet edhe si një profesion i dobishëm për të përfituar me vendet e ndryshme të Bashkimit Evropian, po dhe gjithandej botës. Por dallon shumë sepse në të kaluaren profesionin e mjekësisë në përgjithësi, qoftë mjek, infermier apo laborant dhe profesionin të tjerë shëndetësor, e kam përzgjedhur vërtet jo vetëm për të shërbyer në aspekti material, por edhe për të qenë profesionist i vërtet, sepse është tepër e ndihshme dhe shumë sensitive puna e këtij komuniteti kur bëhet fjalë për ndërhyrjet që ai ka në raport me pacientin dhe gjithmonë edhe pse i shkakton të dhimbje pacientit, qoftë përmes shpimit për të ardhur tek dhënia e medikamenteve, ai e falënderon dhe i drejtohet që jam në dorë të tonë dhe të Zotit. Kjo është një privilegj i jashtëzakonshëm për këtë komunitet. Ata të cilët e njohin këtë profesion dhe e ushtrojnë, e di që nuk ka kënaqësi më të madhe në këtë dynjë se sa me ndihmu dikujna i cili vërtet e drejton dorën nga ti dhe je ti ai i cili ja menaxhon dhimbjen, e trajton edhe në aspektin psikologjik, duke komunikuar, duke i treguar edhe për shqetësimet e tij të saj dhe për problemin e sëmundjes se si do të kalojmë së bashku atë problem shëndetësor të tij ose të saj. Krejt në fund, cilat janë këshillat e një ekspertit sistemi shëndetësor kur ndoshta e analizon shumë mirë këtë fush, edhe cilat janë këshillat për ndoshta infermierët që janë në punë dhe infermierët apo themi të rinjët që ndrojnë ta kryen këtë punë kurdo që ju vije koha? Në qënë se pyetim abonemat generale, unë i bëjtirje institucioneve tona përgjegjëse politike dhe varëse të këti institucionit, shka që të ndihshëm që sistemi ju në shëndetësor, që vërtet në të armët me ndojnë mirë të vendosin njerës të kualifikuar për të udhëheqen me sistemi shëndetësor, jo si kur deri me tani që shka ndodhë, duke qenë pavarësisht vullnetit që mund të kenë njerëzit që marrin përgjegjësi, por ju e dini që tani kemi edhe kualifikime të tjera si që janë njerëzit me menaxhment shëndetësor të kualifikuar në institucionet tona arsimore dhe ata të cilët ja dinë rëndësinë e këtij si të menaxhohet në institucion shëndetësor si ndihshëm dhe jo të vendosen njerëz mbi bazat siç ka ndodhur të kaluarën, duke mos e përmendur çoftë nëpërmjet bindje politike ose shoqërisë, por të vërtet vinë njerëz të cilët janë të kualifikuar për t'i dhënë hall dhe zgjidhje problemeve të cilat sot i ka sistemi shëndetësor. Po ashtu i bëj thirrje edhe gjithë kolegëve të mi që kudo që janë, që të vërtet të interesohen për shqecimet e tyre, të i drejtojnë institucioneve që i kemi kredibile në vend, dhe përmes tyre dhe kanaleve zyrtare, të i kërkojnë të drejtat e tyre të mos ndalën asë njëherë, por të mos bëjnë edhe pak hapin i cili është i pak thyshëm i kemë nga vendi, sepse vërtet është e dhemshme të na ndodhë si vend, si shoqëri, si familje, në qoftë se këta njerëz na ikun nga vendi dhe nesër do të kemi problem të ushtrojmë profesionin ata të cilët nuk kanë pas mundësi me e borë nga ta, se nuk kanë pas mundësi me trashigu të gjeneratet e ashme. Faleminderit shumë edhe njëherë për gjitha detajet që i ndajte bashkë me ne dhe shikuesit tanë. Këti që ata ta kanë shëndetin dhe ti arritin gjitha qëllimet e tyre si pas meritokracisë që ata.